Vettingu nuk mund të përdoret nga askush si mënyrë për të imponuar prokurorët, tha kryeprokurori Adriati Këllalla gjatë analizës së punës së prokurorisë në Shkodër, ku kërkoi më shumë angazhim për të vënë përpara ligjit ata që abuzojnë në funksionet e tyre shtetërore dhe kryen korrupsion nëpër dogana. Dimë para procesit të Vettingut. Gjithsesi nuk mund të përdoret nga askush si mënyrë për të imponuar prokurorëve në vendimarrjet e tyre. Të gjithë duhet të jemi të pavarur në vendimarrjet që ne kemi, vendimarrjet të cilat duhet të jenë bazuar në ligj dhe në prova. Kryeprokurori nënvizoi rritjen e veprave penale të kultivimit të lëndëve narkotike dhe faktin që zbulimi i autorëve nuk është në këtë nivel. Mbetur vlerësu fakti se vijon që numri i procedimeve penale, zbulimit të autorëve të veprave penale vijon të jetë tepër i ulët. Lalla të rojë vëmendjen e prokurorëve për faktin që deri në krimin e këshillit të lartë të prokurorisë dhe strukturës së posaçme pra drejtorisë së inspektimit, inspektimi do të vijojë të kryhet nga prokuroria e përgjithshme, procesi i cili vijon të kryhet normalisht në të gjitha rastet që ka pasur nevojë. Është tepër e rëndësishme të vlerësohet fakti se pavarësisht decentralizimit që psoi pra mënyrë organizimit dhe funksionimit të institucionit, sërish roli i drejtuesit si në rang Prokuria rrethi ashtu dhe nivel qendron do të vijojë të jetë tepër i rëndësishëm. Të gjithë prokurorët sipas parashikimeve ligjore do të kenë detyrimin që të vënë dieni drejtuesin lidhur me çurinë e procedimeve penale që ata kanë në proces. Po ashtu prej tij do të marrin udhëzimet përkatëse, të cilat do vlerësohen për të zbatuar më tej.